Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, mëshiruesi mëshirëplot. Fillojmë me misionin e radhës, misioni Ramazani në Mejlis. Jemi në vejim me hoxhën ton të nderuar, hoxh Mirsat Muçaj, mirë se na erdhët në misionin ton. Selam aleikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mirë se u gjetëm. Allahu i nderoft. Ne vazhdojmë me misionet tona me emisionin Ramazani në Mejlis në vijim, duke ndjekur Ramazanin dhe duke u munduar që të synojmë atë synimi më të madh, qëllimi më të madh ai është që ne të arrijmë kënaqësinë dhe dashurinë e atij Allahut fuqiplot. Kemi folur për disa tema të ndryshëm me hoxhallar të ndryshëm dhe tema e sonte do të jetë mundësia për ndryshim në Ramazan. Ju do të na flitim më tepër, por kjo formë bisedimi do të ishte interaktive dhe ne lutim Allahun fuqiplot që ndjekësit të portaleve të Mejlisit të Bashkisë Islame të marrin dobi dhe lutim Allahun fuqiplot që ne së pari të marrim dobi dhe Allahu të na shtoj nga sinqeriteti. Së pari, çfarë do të na thonit se si apo çfarë na përfaqëson Ramazani në Islam për të agjerimit dhe si e ndjeni ju Ramazanin? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fillimisht, pasi që e falenderojmë Allahun e lartë madhruar dhe pasi që i dërgojmë salavat mbi të dashurin e zemrave tona, falenderojmë Zotin e Madh që na mundsoi që të arrijmë këtë muaj, që është prej muajve më të dashur, muaj ku pothuajse të gjithë besimtarët anë edhe mban botës bëjnë gara për më ofru tek Allahu xhalla wa ala. Allahu i lartë madhruar është ai i cili krijon çka të don dhe zgjedhën çka të don. Allahu thot në Kur'an: "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahum al-khira." Allahu është ai i cili krijon çka të don dhe zgjedhën çka të don. Allahu i lartë madhruar i ka veçuar disa njerëz. Allahu i lartë madhruar ka veçuar disa vende. Allahu i lartë madhruar ka veçuar disa muaj. E pej njerëzve që ka veçuar Zoti i Madh janë pejgamberët e Allahut azza wa jall. Prej muajve cilën ka veçuar Zoti i Madh është muaji i Ramazanit. Prej ummeteve që i ka veçuar Allahu xhalla wa ala, që jemi ummeti më i mirë, është ummeti i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E kjo është mirësi e madhe pe Allahu xhalla wa ala, që Allahu neve na ka bë ummet i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Muaji i Ramazanit është një muaj i veçantë. Është muaji i rahmetit, është muaji i mëshirës. Muaj ku gjithmonë është folur, kanë folur hoxhallarët dhe kemi borxh me u kujtu besimtarve që të mundohemi në këto ditë të këtij muaji madhështor, që janë ditë numërume, që janë ditë cilët kalojnë shumë shpejt, që të mundohemi me i shfrytzu sa më shumë për mu afru me Allahun xhalla wa ala. Çdo njeri në jetën e kësaj bote ka dëshirë që të avancohet, të ngritet. Shembull, nëse je një punëtor i thjesht, ke dëshirë të avancohesh në këtë dunja që të bëhesh kryeshefi i punëtorëve, ose nëse je drejtor i një sektori, ke dëshirë që të jesh kryeshefi i gjitha sektorave. Por kjo dëshirë duhet jetë edhe në raporte me Zotin, që njeriu në këto ditë numërume, në këtë muaj të veçuar, të afrohemi sa më afër, të avancojmë jetën tonë duke ofruar me Allahun azza wa jall. Andaj mendoj që edhe parulla e besimtarit gjatë muajit të Ramazanit duhet të jetë kjo: "Wa ajiltu ilayka rabbi litarda." Dhe unë nxitova dhe unë po shpejtoj vetëm për me arrit kënaqësinë e Allahut xhalla wa ala. Një fjalë e njohur që thuhet: "Rruga në këtë botë matet me hapa, ndërsa rruga në ahiret matet me zemra të pastërta." Andaj Ramazanin ta jetojmë me një zemër të pastër, të hapim një faqe të re, të mundohemi të t'ja japim besën Zotit se unë këtë Ramazan du më ndryshu, unë këtë Ramazan du më bë më i mirë, du më bë më i afër. Një shansë e re. Shansë e re, mundësia e re. Shembull, tregimi i Musës alayhis salam, tregimi i njohur në takimin që e ka pas me Hidrin dhe udhimi i cili ka zgjat me ditë pak 2-3 ditë,
por ka një lodhje, ka një uri, dhe djaloshi i cili e shoqëronte i kërkon ushimin, ndërsa udhtimin që e ka pas mu taku me Allahun azza wa jall, udhtim që ka zgjat 30 ditë, dhe me pas edhe janë shtu edhe 10 ditë të tjera, nuk ka një lodhje dhe nuk ka një mërzi, sepse ishte udhtim shpirtnor për mu taku me Rabbul Alamin, me Allahun xhalla wala. Për të thut njëherë për një gru, dëgjon një pejt parve duke i thënë këto fjalë, sa më ka marrë malli për vdekjen. Dhe i thot tash ky, i thot, po mirë, ai e përgatitur ti tash me dal Për Allah. para Allahut azza wa jall. Thot nuk jam thot shumë thot, por dashurinë e madhe që e kam unë ndaj Allahut azza wa jall, kam bini se Allahu nuk ka më ndënu, Allahu ka më mëshiru dhe ka më ndasht. Do t'i fal. Po. E kjo është çdo njani prej nesh duhet mundu me pas program që gjatë këtij muajit madhështor të Ramazanit, çka dan me arriti me Ramazan. Të arrijë mundësi për ndryshim. Po, kjo është aja kryesorja, më ndryshu, kjo është aja që mu bë njeriu më i mirë, mu bë njeriu më i devotshëm, me arrit njeriu që Allahu mja fal gjunahet, sepse nëse tash në Ramazan nuk arrin, në një kohë ku, në një muaj ku dyert e shejtanit janë mbyllura, shejtani shumë i dobët, një krijesë që ekziston, edhe nuk ka, domethënë, shumë i ulët. Nëse tash nuk arrin këtë mundësi, atëherë edhe në muaj tjetër pak është më vështirë. Për atë duhet pra të mos nimi lodhje, të mundohemi se jeta e kësaj dunjaje është me ditë numëruar për gjithë neve. Andaj një ky Ramazan, por mund të jetë për neve shkak dhe sebeb që me fitu kënaqësinë e Allahut azza wa jall. Nuk ka mirësi më të madhe nëse arrin të jesh në listën e njerëzve që i don Allahu azza wa jall. S'ka kënaqësi më të madhe. Ti mund të jesh milioner i madh, ti mund të jesh pasanik i madh, por nëse Allahu nuk është me ty, nëse Allahu është me ty, s'vallai s'dëvyn gjaja pasuri, s'dëvyn gjaja ata postet të kësaj dunjaje që i ke. Sepse punë nesër me kënd ke me Allahun azza wa jall. Ti do të jesh nesër i vetëm me Allahun azza wa jall. Do të jepsh përgjegjësi për çdo punë, për çdo vepër që e ke punuar në tokën e Zotit, do të jepsh përgjegjësi para Allahut xhallahu ala. Andaj shpesh ndoshta njeriu i punon disa vepra, i punon disa punë, s'ka dëshirë kush mia ditë, ndërsa në ditën kur dilsh para madhrisë së Allahut azza wa jall, Allahu ka me të kujtu, atë kujtohet këtë vepër, atë kujtohet këtë punë, këtë që e ke bën këtë vend atë vend. Në dunja ndoshta mundesh me ndryshu, me u arsyetu se kam punu, po kam pas këtë qëllim, këtë niyet, por Allah azza wa jalla ditë çka ka më thënë? Ka më thënë el yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Nëse kena më mbyll juve gojët e juve, kena më mbyll juve gjuhët e juve dhe kena më mundsu trupit me dëshmu dorës, këmbës dhe ajo çka do të jetë më randa kur dëshmoj lkura e njeriu, e do të dëshmoj vendi i njeriu, sepse ne e dim gjithashtu se janë edhe dy melaqet Zotit, kiramën katibin, që nuk lajnë gjë pa shënu, nuk lajnë vepër pa shënu. Për të robi dhe çdo njani pejnesh në këtë dunja dhe ne jemi rob të Allahut azza wa jall, duhet mundohemi që gjatë këtij muaji të Ramazanit ta jetojmë Ramazanin, a thu se ky do të jetë Ramazani i fundit. Ku me ditë ka marritun më Ramazane të tjera. Ku me ditë ka marrit Ramazane të tjera. Jeta e kësaj bote është shumë e shkurtë. Jeta mesatare, siç ka thënë Pejgamberi, në gojmet jem 60 dhe 70, por pakic janë ata që kanë me arrit. Thot një herë në kohën e Nuhit alayhis salam për një grua e cila është mërzit shumë për djalin që i kishte vdek. Dhe pyet tash se i ka shumë mërzit, jam mërzita se më ka vdek i ri. Sa vjet i ka pas? Ka pas 380 vite. Na dim se popujt më hershëm kanë jetu shumë vite, kanë jetu gjatë. Pejgamberi që mas shumë di ka jetu Nuhi alayhis salam. Edhe kur i shpyt na tregon si përshkruan dunjan, me hi një derë dhe me dal një derë. E i thuhet kësaj gruas ka më ardhur një umet që jeta mesatare aty në ka më kenë 60 deri në 70. Do thot kjo gruaja, thot valla, ti ishe për këtij umetit, s'do të kisha ngrit kokën për sejdës. Do të kisha nejt duke madhru Zotin, do të kisha qëndru duke adhuru Allahun xhallahu ala. Allahi, nëse i përmisojmë punë me Allahun azza wa jall, do ta kesh ndihmë Zotin gjithkohë.
Nëse e rregullojmë punën me Zotin e Madh, dije se do të kesh bereqet, do të kesh sukses. S'ka njeri në dunja dhe në tokë të Zotit që s'don sukses dhe s'don bereqet. Krejt dojnë njerëzit bereqetin, të gjithë e dojnë suksesin. Por a jetojnë gjithë suksesshëm? A jetojnë gjithë krenarë dhe të lumtur? Vallahi s'jetojnë. Nuk jetojnë. Edhin se të lumtur edhe të gëzuar jetojnë vetëm ata cilët lidhjet e veta i kanë forcuar me Zotin e Madh. Andaj, tjetë ky një muj shkak edhe sebeb që ne hala ma shumë do na mje forcu lidhjet tona me Zotin ton. Andaj, ky muj është një mundësi që na munda me ndryshu. Pa dëshim na kena mëra në gjunahe, kena mëra përsëri në gabime, por bëjmë tobe dhe istikfar sa ma shumë. S'ka njeri që s'ka të meta dhe s'ka gabime, s'ka njeri në këtë tokë të Zotit madh. Gjithë jena gabimtar, por se gjdo mekatar, gjdo gjenaqar i kthehet Zotit, kjo është që nuk i kthehet gjdo gjenaqar Allah të Zogjel. Për te, nëse jenë nga ata që ti kërkon falës Zotit, dhe i lutësh Zotit dhe i thu, o Zotit jam falë, o Zotit jam unë kërkoj mëshirën tënde, e rahmetin tënd, o Zotit unë di se ndoshta nuk e meritoj mu bartë në këtë tokë të Zotit, për shkak gjunaheve dhe gabimeve, dije se donë Allah o Zogjel. Pse donë Allah Azza Jall, se nuk jam mundson Zoti gjithë kujt mi thon këta fjalë. A ke njërë sot në tokën e Zotit që thot, valla, unë jam shumë i mirë në krahasim se çfarë të ka. Kjo shumë i mirë. Kam zemrën e mirë. Po dha ja, kam zemrën e mirë, po mirë o burr, zemra mirë, por duhet më po punët e mira, duhet më po veprat e mira në trupin tënd. Marrëdhënie me Allahun. Po, s'ka njeri i cili deklaron sot edhe thot që jalla un kam zemrën e keq. Jo, Allah, të gjithë deklarojnë zemrën e kam të mirë, e kam të pastër, dhe këto janë shëjet mira që ti po thu, po deklaron se kam zemrën e mirë, por donë me po veprat, donë me po punë tuaja. Andaj inshallah lusim Zotin e Madh që Allahu me na mundsu që na me ndryshu, me u permisu, me arrit në këtë muj mu bë më të devotshëm, me arrit në këtë muj që Allahu me na i fal gjunat tona dhe nuk ka dyshim se ndoshta njeriu në Ramazanin e kalum ki pas ndoshta një marrëveshje, një program që du me arrit, edhe s'ki pas mundësi me arrit. Shembull, ki bo plan që unë du me bo Kuranin 3 herë hatme, me përfundu komplet, po s'ki arrit. Mas ndodhin tash edhe këtë Ramazan ti përsëri mos me arrit. Po të njëjtë. Mos me pas në këtë Ramazan mundoj që me pas ngritje, jo rënje. Po ti jesh më shumë i kujdesshëm, po me namaz, me lutje, me dua, por vallahi çdo orë në këtë muaj madhështor, në këtë ditë të veçanta, të këtij muaji madhështor, vallahi çdo orë, çdo minutë është shtrejt. Andaj mundohemi ta shfrytëzojmë bollësht e mjaftueshme është se shpërblimi për agjëruesit është i veçantë. Shpërblimi për ata që agjërojnë për Allahun Azza wa Jall, shpërblimi është pafund, shpërblimi është pa mas. Edhe për te, siç ka një hadith i njohur që përmendim gjithë në hoxhallar, që thot hadithi është kudsi, çdo punë e birit të Ademit është për te. Përveç agjërimit, ai është i imi dhe unë di sa shpërblej për te. Nuk e din asnjë krijesë se sa shpërblehet robi për ata që agjërojnë, por agjërojnë me agjërimin ashtu siç duhet, agjërojnë me gjitha pjesët e trupit, duke ruajtur syrin e vet, duke ruajtur mendjen e vet, duke ruajtur çdo gjymtyr trupit që mos me bëj gjëna dhe mos me bë mëkate. Pra me agjëru, sepse Allah s'ka nevojë që na menejtu, unë shem menejt pa ushqim pa pije, por ajo që ka duhet ne me u mundu dhe ajo që ka arrin të Zoti është ajo se sa ne jena të përkushtuar ndaj urdhrave të Zotit dhe mi çun vend urnat e Allahut Azza wa Jall. Me dëmë se Allahu fuqiplot në Kur'anin famlart ka thënë se nuk do të ndryshohet gjendja e një populli derisa ta ndryshojë veten. Dhe shpesh herë ne ndëgjojmë një pyetje ku shpesh herë neve na bëhet a ka teuba për mua, a ka pendim për mua, kam mëkate të mëdha, gjëra të mëdha. Si do të na shpjegoni këtë? Pavarësisht njëru sa do që bën gjunahe. Siç ka një hadith tjetër të njohur, o birri i Ademit, nëse ki mush tokën me gjunahe, ki bo shumë gjunahe, ki mush tokën me gjunahe, por nëse ti pendohesh dhe i ngrit durt dhe i lutesh Zotit për falje, ka me ti falun ty atë gjunahe. Duke ma që kushtu, po, mëshira Zotit është shumë e madhe, rahmeti Zotit është shumë i madh. Për te, ju shtan të parve
ma herët se në ditën e gjykimit nëse thuhet me zgjedh për me të gjyku, a don baba e nana apo don Allahu Azza wa Jall? Jo, përgjigjja është du Allahu me më gjyku se Allahu është më i mëshirshëm se sa baba dhe nana jam. Gjykatës e më mirë. Po, sikur sa ja shembull ai tregimi për kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte me shokët e vet duke nejt, edhe vrehet një gru duke kërku fëmijën e vet dhe me stres të madh dhe me frikë të madhe se fëmia i ka ndru jetë. Ka ndru jetë dhe ka vdek. Dhe mas një kohë të gjen kjo nana e gjen fëmijën dhe i dalin lot e gëzimit. Dhe kjo ishte në prezencën e pejgamberit dhe shokëve të pejgamberit alayhis salam. Dhe pejgamberi i thotë shokëve të vet, çka mendoni ju, kjo gru, kjo nan, a hedh këtë fëmijë, këtë evlat me durt e saj në zjarr? Thotë kurse se s'ndodh. Allahu është shumë më i mëshirshëm se sa kjo nan ndaj fëmijës së vet. Vetëm këtë me meditu është e mjaftueshme. Ose pavarësisht njeriu sado që bën gjunahe, Allahu thot një ajet madhështor, për cilën kur ka zbrit, kanë thënë sahabët, ka thënë se krijt dunjan me na pasdhan, nuk ishim gëzu ma shumë se sa jena gëzu me ardhin e këtij ajeti kuranor. Ku Allahu thot: "Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." O ju robt e mi, o ju dashur, domethënë robt e mi, kjo është fjalë përkthelse afruese, o ju që keni ngarku veten me shumë gjuna, keni pi alkool, keni bë punë të dyta këtë dhe atë, mos e humb shpresën asnjëherë në mëshirën dhe rahmetin e Zotit. Sado që ki bë gjuna, sado që ki bë mëkate, kush është ai që humb shpresën në mëshirën e Zotit? Vetëm pa besimtar. Muslimani besimtar asnjëherë nuk e humb shpresën mëshirën e Zotit, sepse mëshira dhe rahmeti i Zotit është shumë i madh. Gjithashtu është i njohur ai tregimi i personit i cili ka vrarë 90 ka mbyt 99 vet, e pastaj e ka mbyt edhe 100, sepse ai 100 tha për ty s'ka tobe, për ty s'ka pendim, vendi jot është zjarmi. A bytë edhe atë dhe tamam i kompleton 100 vet, pastaj ecën më gjatë, e takon përsëri a ka pendim thot për mua, pyet një dietar tjetër, i thot ka, por se ti duhesh me çu vendin e vet, me shku në një vend ku adhurohet Zoti, ku madhrohet Zoti, po, ndryshu dhe ky pendohet është edhe demonisë në vendin ku adhurohet Zoti, por të shku rrugës vdekën rrugë. Dhe tash bin mos pajtueshmëri me lajqet e rahmetit dhe me lajqet e dënimit. Me lajqet e dënimit thonë kjo ka venin direkt për xhenem, se s'ka basi as i punë të mirë. Me lajqet e rahmetit të mëshirës thonë kjo është pendu. Ndërsa Allah Azza wa Jall për me zgjedh këtë konflikt, dërgon një me lajqe dhe thotë me e matë rrugën. A ka kalu gjysmën e rrugës, sa urtësi e madhe, sa mësim i madh. Sa mesazhe të thella. Po, domethënë me mat edhe kur shifet vihet në përfundim se e ka kalu gjysmën e rrugës duke u afru vendit për madhuru Zotin, disa thon për një gjysmë kraho, po për një gjysmë për një pllumb, e kështu që shkon në xhenet sepse i shkruaj Allah dhe i shpëndu Allah xhella wala. Allah isha dhe na mundson që na në këtë muaj me u pëndu shumë dhe me ju bi kërku Zotit falje shumë. Allahu na mëshirof me mëshirën e tij. Me do mos Ramazani ngjall shumë emocione tek njeriu. Me do mos Ramazani na përkujton këshillat, edukimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me do mos Kurani famlar na edukon në formë më të mirë, më të përsosur, duke na treguar për begatitë e mirësitë të Allahut fuqiplot. Ku në surën Ar-Rahman, në surën e mëshiruesit, më tepër se 30 herë përmenden një ajet, "Fabi'ayyi ala'i rabbikum tukadhiban." Po cilën ju begatinë Allahut pa i mohoni, begatit Allahut. Mëshirët e Zotit nuk kanë kufizim, nuk kanë numërim. Allah thot në Kur'an: "Wa in tu'addu ni'matallahi la tuhsuha." Pra nëse mundoni mi numëru mirësitë e Zotit, s'kajnë kufizim. Për atë ishte një prej të parëve, cilin e ka sprovu Zoti me shëndet, i paralizum. Edhe një udhëtar i rastit i rrugës ndalet i ndëgjon disa fjalë që e çudisin edhe ndalet me pyet, duke falendëruar Zotin, duke thënë me këto fjalë: "Falenderoj ty o Zot, të mira që ti më ke dhënë, kujt s'ja ke dhënë." Vazhdimisht të falendëru. Dhe ky është shef, ky udhëtari, është shef këtë njeri i cili ishte i vetëm, i paralizuar. E ky vazhdimisht duke thënë elhamdulillah, duke falendëruar Zotin, për të mira që më ke dhënë. E thotë ndalet, o burr,
ti ajo që unë po shaf, ty të pas ka sprovu Zoti rand, as kanë po shaf që po kujdeset për ty, edhe ti vazhdimisht duke falendëruar Zotin. Dhe vallahi thot, në syrin tan duke ndoshta keq, por mu më ka dhënë Zoti të mira shumë. Ma ka dhënë Zoti mendën që me kuptu jetën e dunjas, që unë me jetu me këtë fe madhështore. Sa njerëz në këtë dunja jetojnë e nuk e kuptojnë jetën e kësaj dunjaje, nuk e njohin Zotin e madh. Ndalet e mendon pyetsi me të vërtet, sa njerëz jetojnë vetëm me trup, edhe se kuptojnë vetëm mendojnë këtë dunja të bëj qef, e nuk mendojnë se një ditë e shpejt vjen për mua për ty, mu ndapi dunjajet dhe mu mbyll programi i kësaj dunjaje. Dhe me vete as mban as gjë vetëm punë të mira, këtë Ramazan të vepra të mira që ke punu. Thot, a nuk është të mirësi e madhe Zoti ma ka dhënë mendje? A nuk është të mirësi e madhe që Zoti më ka dhënë vesh që unë me ndëgjua zanin? A nuk është mirësi e madhe që Zoti ma ka dhënë gjuhën kjo? Sa njerëz janë që s'kan mundësi as me gjuhë me kujtu Zotin, unë me i këtë gjuhë të ri duke kujtu Zotin, unë duke përmadhuru Allahun azza wa jall. A ka thot mirësi më të madhe? Thot, ti që mirë ke thot. Adin, për atë nuk jeni ndoshta mirënjohës ndaj të mirave, ndaj mirësive që na ka dhënë Allahu i lartë madhëruar. Për atë duhet ta falenderojmë shumë Zotin, se Zoti i madh është ai që na ka dhënë shëndetin. Zoti i madh është ai i cili po na jep të mira pafundme, po duhet të thomi gjithmonë elhamdulillah, falenderojmë Zotin. Pajtohesh me mu dhe mendoj çdo kush pajtohet se çdo njeri në këtë tokë të Zotit don me pas si sukses shumë. Don me pas bereqet në jetën, do me pas jetën sa më të mirë. Suksesi dhe bereqeti me çka arrihet, shembull, i njohur është pjesa ditën e re kur e ka fillu. Nga mëngjesi me çka ka fillu? Me falënderim. Duke thënë alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana thumma ilayhi an-nushur. Falënderojmë ty o Zoti jon që na ringjall pasi na ishim të vdekur dhe kthimin e kemi te ti. Ose për kur e ka fillu ushqimin, në fillim start, ka thënë elhamdulillah, për falenderoj ty o Zot, pastaj me bismillah. Ose për kur ka desh në më udhtu me mjetin e udhtimit, ka thënë elhamdulillahi alladhi sakhkhara lana hadha. Falenderojmë ty o Zot që na mundsove me këtë mjet udhtimit. Ose për kur ishte gëzuar me ndonjë gëzim me të mira, ka thënë elhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu s-salihat. Falenderojmë ty o Zot për të mira që na i dhurove. Por gjithmonë edhe se jeta nuk është një ngjyrshë gjithmonë. Edhe kur ish sprovu me ndonjë gjë, kur ka rënë ndonjë sprovë, ndonjë telashe, cilat ishin fjalë të pesam, që na ka mësuar neve, elhamdulillahi ala kulli hal. Edhe atëherë pra, falenderojmë ty o Zot, çfarë do gjendje që neve na ke sprovu. Pra, do na sukses, do na bereqet, do na të jemi falëndërues Allahut azza wa jall shumë gjithmonë. Allah na bën ata të cilët fitojnë dhe korrin sukses në këtë dunja dhe kena çka mi tregu nesër Zotit madh, nesër kur dalim para Allahut azza wa jall, në atë ditë të madhe ku do të jetë e përhershme, nuk është e përkohshme. Pra atje do të jemi ne që do të jemi përgjithmonë. Allah inshallah na mundson që ne sa të kena ymer në këtë tokë të Zotit me mbjell të mira, andaj këtë mundësi kemi tash Ramazan që të mbjellim punë të mira, mbjellim vepra të mira për të ofruar sa më afër Rabbul Alaminit. Me do mos kemi folur për teuben si një mundësi ndryshimit, kemi folur për shumë gjëra tjera, por për fund do të ishte e udhës e mirë që e dobishme që të përmendim një gjë e cila me do mos ta mungon në shoqëri, ajo është ndryshimi i marrëdhënieve tona familjare. Me do mos një nga begatitë të cilat Allahu fuqiploni ka dhënë është shëndeti, pasuria, udhëzimi si begatie më e madhe dhe familja po ashtu. Mesazhi i fundit. Mesazhi i jon për këtë muaj madhështor duhet të jetë që ne të mundohemi që ta përmbyllim sa më mirë dhe të arrijmë atë që ne po përpiqemi në këto ditë numëruar në këtë muaj të veçantë. E nuk ka dyshim se ajo që ka më kryesore prej nesh kërkohet që raportet tona të jenë sa më të mira në rreth të parë e me familjet tona, e me të afërmit tonë, fisin tonë, e me kujshin tonë dhe me njerëzit në përgjithësi. Sepse nuk ka dobi ibadeti jonë, nuk ka dobi agjerimi i jonë, nuk ka dobi ta namazet vullnetare që i na jene duke u i falë, nëse familja është e mërzitur për shkak sjelljeve të këqija që janë ndaj nesh.
Ose pejgamberi ka thonë se më i miri për jush është ai që është më i mirë që sillet më së miritit me familjen e vet. Andaj muaji i Ramazanit duhet të jetë një muaj që na do na më ndryshon edhe në raport me familjen tonë, do na më bë më të mirë, më të sjellshëm në raport sa më mirë me kujshin e me tafërmit tonë, sepse është i njohur një hadithi i asaj gruas e cila bante shumë namaz, adhuronte Zotin shumë, por kur i përmendë pejgamberi se kjo gru lëndon kujshin, si dhe të kaq me njerëzit, pejgamberi as pak nuk është menduar namazin e saj, por ka thënë vendi i saj është zjarmi. Andaj raportet tona duhet të jenë mira, përveç se me Allahun duhet të jenë mira edhe me krijesat në tokën e Zotit. Sepse ai i cili mendon që unë më rëndësi ti kam raportet e mira me atë në qiell, me Allahun azza wa jall, duke i anashkalu krijesat gabon, dhe e kundërta, ai i cili mendon pas raportet mira vetëm me krijesat në tokë dhe duke e harru krijuesin, Allahun azza wa jall gjithashtu gabon. Sepse thot Aisha radiallahu anha, i thot pesam, ja Rasulullah, ma ki njofti Ibn Gjudani, bëhet fjalë për një tafërmin e saj. Thot, po Aisha, kam njoft shumë mirë, thot, burri i mirë, njeri i mirë, ju nimon të njerëzve, ju ditën ka njerëzve, fjalë mirë, fjalë ambër sa dush. Por se thot, o Aisha, se ka besu Zotin, se ka njoft të Zotin, se ka adhuru Zotin, se ka madhuru Zotin. Andaj prindesh kërkohet që me pas raportet mira, edhe me Allahun azza wa jall, e raportet mira edhe me krijesat tona. Lusim Zotin e Madh që ky muaj të jetë sebeb, të jetë shkak që na kena më ndryshu, kena mu përmisu. Andaj ta shfrytëzojmë për këtë ditë, këtij muaji të bekum gjithmonë, e sidomos gjatë kohës së iftarit, me bë lutje, me bë dua, sepse lutja jote, lutja e agjëruesit nuk kthehet mbrapa. Për lutë Allahun për vetën tënde, lutë Allahun për kushin tanë, për të afërmit tuaj, për krejtë njerëzit për çdo nevojë që e keni jetë, andaj të mundohemi që ta shfrytëzojmë këtë muaj me sa më shumë ibadet, me punë të mira dhe me vepra të mira. Allah inshallah na fal, Allah inshallah na mëshiron. Gjithashtu ju uroj për këtë nismë që e keni marrë për me organizu, domethënë kjo si për herë të parë këtu në mexhlisin tonë. Lutim Zotin që Allah inshallah na jep sukses dhe bereqet të gjithëve dhe punojmë sa më shumë vepra dhe punë që e kënaqin Rabbul Aleminin. Inshallah do të kenë dobi dhe fitim edhe ata cilët do të na përcjellin gjatë këtyri programi. Allahumma amin. Allah i rujt, Allah i nderoft, Allah i shpërbleft. Lutim Allahun fuqi plot që të na shtoj sinqeritet. Allahu të na fal. Lutim Allahun fuqi plot që të na begatojmë me mirësitë e tij. Ne vazhdojmë në këtë muaj të bekuar të Ramazanit që të mbjedhim sa më shumë punë dhe vepra të mira të hajrit dhe të arrijmë inshallah taala siç na tha Hoxha mundesinë më të mira ish mundesia për ndryshim. Lutim Allahun fuqi plot që nga ky Ramazan i bekuar, nga ky muaj i bekuar të dalim më të mirë dhe më të dashur tek Allahu fuqi plot. Ne shihemi në vazhdim në emisionet tona. Allahu i rujt. Selam alejkum.